طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة. سبحان الله اوش بوتو شديد ماش مكفالة ايك براتي شدد ايك براتي شكا فرميزو ايك براتي شياب شندد ايك براتي شئرون ومبرون ياب فاميلي ياب ميرشيني ياب فرميزم اكاه ايك تكوش ايك ik të karmiku i ti që nuk jadon të mirën në asë i moment. Ik të shejtani, ik të armiku i Allahu Jalla Wala edhe armiku i njeriu. Si kurse, fëmiu që ik nga shtëpia ti e bëhet pjesë e klanëve të bandave të ndryshme. A do të shëhet një ditë mirë këtë fëmi, kur në kurës, nga si ka ik nga ma e dashura, nga ma e mirën, nga e që jadon të mirën, tek ata që e kanë njohësht në aspekt në jashtëm, për i fredojnë të keqë në shuzimin e ti. Kjo është shembull ati që ikë për namazët, kjo është shembull ati që ikë për gjamisë. Shumë për njerëzve, fatë kësizë, vëllahi, sot një shojmë, e trajtojnë Allahun Gjelle wa Ala, thu se Allahu kushtë të diqka ju ka bua të ju nështë. Thu se kanë armik, ikë për i ti, nuk i kthehet atij, nuk i nështrohet atij, kurse për mend. Allahu xhela xhelaluhu. Do të trajton shejtanin thuse ai ditë për ditë e dihet këndshme vjen të shtëpia e tij. Sa më lloj ti Allahu xhela xhelaluhu. Po çfarë si i këtë epizodit bën? Kur e din se përfundimi ka qenë përsi te kaja. Përfundimi ka qenë përsi te kaja. Allahu Jalla wa Ala na e përshku një dialog që do të zhvillohet mes banorëve të xhenetit edhe mes banorëve të xhenemit. Banorët e xhenetit që kanë shpëtuar, që e kanë arritë shpëllimin e Allahu Jalla wa Ala, edhe banorët e xhenemit në xhenem duke u djeg, duke u dënuar Allahu na ruaj, zhvillojnë dialog mes vetë. Çka ju sjell juve në xhenem? Çuditë njerëz, që na çfarë do bie këna mort, na këna fitu, bashkë na kon. Një shpikën e jetu, qysh t'i shkove në gjenem, unë në gjenet, qysh u bo ki pun? A nuk ishim bashk në pun për eshim? A nuk ishim bashk në shkollë që mëseshim? A nuk ishim bashk në rrugë që eshim? Që ka ndodhë me juve? Pse unë dalë për njëve? Pse nuk jeni me njëve? Që ditët? Me asë e në ke kumë për sefer? Që ka ju prunë në gjenet? A mund në të regoni se qëfar vepre të malë, të shëmtume, ka ishtë kje që keni bo, që unë dalë për njëve? A dini që ka të stoj? Përgjigje e parë, lënë në kun minë el-musallim, që në konë bedoni që u falëshim, nuk veshëm gjami, ju shkëshin gjami me rrugës jetër. Andaj në da, se dhe në dunjeti me qenë të ndarë. Andaj u birë ademi, robreshe Allahu ta zogjerë, këta ju gjamisë dhe falës namazët, para se të didhë me dhunë, dhunë që në gjamime të falë tjef namazëve. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsanin ila jomi din ama ba. Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë Allahu Azza wa Jalla, ndërsa paqja dhe bekimi i tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Do të mundohemi sot me lejen e Allahut Azza wa Jall që të flasim për një temë e cila në rrethana të zakonshme dhe normale nuk ka nevojë që me këtë temë të drejtohemi muslimanëve. Mirë po, kur të përhapët ignoranca, këshkuptimi i fesë, kur njerëzit marrin metoda të posaçme, vetanake për të kuptu fenë Allahut Azza wa Jall, dhe të përhapët mëkati dhe rebelimin ndaj Allahut Azza wa Jall, atër edhe kësë lloj tema ka nevojë që t'i tretojmë në mesin e muslimanëve. Dikur, kësë lloj tema musliman kanë tretuar vetëm për të shfaqur bukurinë e islamit para të tjerëve, dhe kanë pasë dëshirë që për këtë temë të ndëgjojnë të huajt,
kase kanë lakmu në islamin ton mu në këtë tem e kanë lakmu islamin për shkak se namazit edhe sa kemi ndëgjua dhe kemi lezu sa të huaj kanë hi në islam mu për shkak se namazit edhe kanë hi në islam kahdera e namazit dërsa sot fatkeqësisht kemi arë në ashkall që duhet musliman të nxisim që të falen muslimanët ju thimi se kanë obligim që të falen Kemi arë në asë shkallë që duhet muslimane që të regojmë se nuk qëndron islami pa namaz. Nuk qëndron islami pa ju nështru Allahu Subhanahu wa ta'ala. Si do qoftë, pasë që jemi sëpërvuar me këtë dukuri të keqe, negative, që është prafë mesë muslimanëve, e kemi pa të udhës që t'i thimi disa fjallë në lidhe me këtë temë. Si gjithë të temë, dhe ta që muslimanët ju takon të flasin për te, i ka hije që kësaj teme t'ja kushtojmë një hyrje të domosdoshme, një hyrje të thjesht, e cila me lejen Allahu Xhelalu na shpije deri tek tema e jonë. Cila është kjo hyrje? E para që duhet ta dim është se Allahu Xhelalu ala që ne ati kemi besuar, është Allahu Subhanahu wa ta'ala i cili gjdo veprim të ti e përsil një urësi e madhe. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu nuk kryon asë një sen këtë. Prandaj edhe njeriun, kër e ka kryuar Allahu Gjelle Vuala, e ka kryuar me qëllim të saktuar. Prandaj, për këtë qëllim, Allahu Gjelle Vuala do t'i pyt njerët jomul kijame, ditën e gjukimit. Sikur se e përmen këtë Allahu Azza Gjelle në fund të surës mu'minun, në fund të surës e besimtarve, ku përmen dhe Allahu Gjelle Vuala një dialog që dhe të zhvillohet mes mëkatarve, një dialog që dhe të zhvillohet mes atyre që i kanë shur rrugën Allahut Azza wa Jall edhe zotit e tyre. Edhe Allahu Jalla ulai pyet, "Kam labithtum fil ardi adad sinin?" Sa keni qëndruar në tokë? Sa ka qenë afati qëndrimit të juaj në tokë? Ata do të përgjigjen përgjigje të pasaktë, nga se do t'ju duket se ka qenë shumë e shkurt. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Fas'al al-'adin. Kemi qëndruar një dit, apo një gjysmë më dite. Pyeti ata që i kanë numruar ditët, na nuk e dim sa kemi qëndru. Allahu Gjelle Vala ua konfirman se kanë qëndru shkurt, mirë për jo një dit. In lebithum illa kalila, është e vërtet se vetëm pak keni qëndru. Është e vërtet se shkurt ka qenë qëndrimi jojnë e këtë tokë. Pas ti dialogu, pas tyre fjallet e qëndrimi në tokë, Allahu Gjelle Vala, kur e kuptojnë kresat, realitetin e jetës në tokë që në ka qenë. E kuptojnë fundin e tyre, e kuptojnë përfundimin dhe logarin për Allahu Gjelle Vuala, qka i thëtë Allahu Azza wa Jall, kjo lidhe mes këtia jetin fund, edhe mes të dialogu, është esenca e gjithë teme që nasi musliman e trajtojnë. Allahu Gjelle Vuala i thëtë, e fe hasibtum ennema khalaknakum abethan, o ennekum ilena la turgjaun, A mënduat se ju kemi krijuar këtë edhe nuk keni mu këthy tek ne kur, kjo është sekreti i njerëzve, kjo është sekreti i devimit të njerëzve. Për këtë arsye njerëz nuk i parulin Allahu Azza wa Jall. Nga se mendojnë se janë krijuar këtë. Çka nuk kupton kjo këtë? Do thotë, kalimi i kohës edhe jetës edhe shfryzimi i këtyre dyjave në dish tjetër pas asaj që Allahu ka kërku, e tëra, çka do qoftë, Allahu i ka thonë këtë. Anda njerëzit, duke e që jetën, jo në realizim të qëllimi që Allahu Gjelle Vala ka kërku për tyne, edhe duke arru se kanë mukthy të kallahu Subhanahu wa ta'ala, elshojnë rrugën Allahu Gjelle Vala, elshojnë namazin, agjerimin e kështë mëra. Pandaj, kjo pyetje, për mos të befasu, edhe për mos të qudit, me te jo mund kjame, duhet që robi njët në kësaj botet pregaditet, edhe ta dëshman se nuk është kriju ka. Prandaj, Allahu Azza wa Jall, sa dhe që njeriu të largohet për ti, sa dhe që njeriu të shkon larg për Allahu Azza wa Jall, thirrjet e Zotit që ti kthehet, robi Zotit vetë janë të pandalshme. Nuk e ka thirr Allahu Jalla wa Ala njeriu një herë në vit që ti kthehet, as nuk e ka thirrur një herë në jetë, as një herë në javë, Mirë pa Allahu Gjelle Gjelalu, për kundër rebelimit të njëriut, për kundër
largimit e tij, përkundër të ikës njeriut nga Allahu Xhalla wa Ala, Allahu Subhanahu wa Taala çdo natë dhe çdo ditë e thirr njeriun që t'i kthehet Allahut Azza wa Jalla. Sikurse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu i madhruar e shtrin dorën e tij natën që të pendohet mëkatari i ditës dhe e shtrin dorën e tij ditën që të pendohet mëkatari i natës. Andaj ai i cili nuk falet, ai i cili nuk është i porunën Allahu Xhalla wa Ala, ky njeri ik prej Zotit. Ik prej Allahut Azza wa Jall. Subhanallah, është për të çudit me atë që nuk falet. Ik prej atij që e dan. Ik prej atij që e ka furnizu. Ik prej atij që jep shëndet. Ik prej atij që e rund dhe e mbron, jep familje, jep mirëqenie, jep furnizim. E ka ik te kush ik? Ik te karmiku i tij që nuk e don të mirën në asnjë moment. Ik te shejtani. I këtë armiku i Allahu Xhalla wala edhe armiku i njeriut, i cilë është betu se nuk do të kursen asti mjet që ta devijan birin ademit e që në fund tjet i dëshpruar, i shëmtuar, i malkuar, mu si kurse është ajat. Andaj, është betu për Allahu Azza wa Jalla dhe ka thënë se sa të kanë shpirt në ta, sa të ka jetë në ta, vazhdimisht do t'i cyti dhe do t'i devijoj ahën. Mirë për Allahu Xhalla wala përsëri është faqë mshirë ati dhe ka thonë, sa të ka shpirt në ta, dhe sa të ka jetë në ta, unë dhe të afale atyra. Për këtë arsye, nuk gjonë këse Zotin, pse i ka tërpiti, dhe të atë njeri u fatkeqësisht i këpër Allahu Xhalla wala, kur Allahu e thratë në pendim, kur Allahu e thratë në nështrim, a i këpër Allahu të Azza wa Jalla. Te kush i këtë karmiku i ti. Si kurse, fëmiu që ik nga shtëpia e tij e bëhet pjesë e klanëve të bandave të ndryshme. A do të shëh një ditë mirë ky fëmijë kurrë në kurrës, nga si ka ik nga më e dashura, nga më e mirë, nga ajo që do të mirën, tek ata që e kanë njohur në aspektin e jashtëm, mirë po e duan të keqë në shpëzimin e tij. Ky është shembulli atij që ik pi namazit. Ky është shembulli atij që ik pi xhamis. Ik për Allahu subhanahu wa taala të kush tek iblisi. E Allahu xhalla wala thot, apo e merrni ato mik E ajo është armiku juaj. Ajo është armiku juaj. Përndaj Allahu Xhalla Xhelaluhu nga mëshira e tij, nga mirësia e tij ndaj robët e tij, u ka mundësuar që këtë trup që ata e kanë, u ka mundësuar që këtë shëndet që ata e kanë, i tëri ky trup, çdo gjymtyrë jona simbolizon një aspekt material. Është një valutë, është një monedhë, është një pare që me te jomul kjama dhe të blehet gjdo pjesë e gjenetit. Ose, nëse devalvan kjo valut, nëse hum blera e saj, e s'ka mundësi njëri me bledi që ka me te, atër blera dhe të tjetë, pa dyshem, Zotin Arrujt, dënimi Allahot Azza wa Jalla. E djetarët e kam përmen, në lidhën me këqeshtë dhe kam thënë, Se njerëzit në raport me shuzimin e gjymtyrët e tyre, që Allah u e ka japë janë tri grupe. Në këto gjymtyrë që Allah u a ka dhenë, ta fitojnë knatësin e ti, ta fitojnë mirësin e ti, ta fitojnë begatin e ti, njerëzit janë tri grupe. Lloji i parë njerëzve është ai cili e ka kuptu këtë mesaj shumë mirë. E ka kuptu që ka po dëshruat për ti, edhe i ka nështru dhe përull gjymtyrët e ti Allahu Xhalla wa Ala dhe ka arrit knatësin e ti. I ka përdor gjymtyrët për të fitu furnizimin këtë bot, ka punu për dunja, mirë po, ka punu edhe për ahiret, e ka fitu edhe dunjan, e ka fitu edhe ahiretit. I dytë është ai cili, i ka shpërfill dhe gjymtyrë, dhe i ka keq përdor, i ka keq shrizu, duke i përdor vetëm për nështrimin ndaj kësaj bote, ndaj përfitimit e kësaj bote, duke harru Allahun Azza wa Jalla, e pa dyshim se kjo është i humbur, edhe i treti ai cili i ka lënë gjymtyrë komplet të paaktivizuara. Do thotë ai cili as në dunjë s'e kanë pa harin e as në herat nuk e kanë pa harin. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Fatkeqësia më e madhe është ai cili do s'i ka përdorur as në këtë as në atë. Për ta ilustruar këtë që e thash me shembull më konkret, dietari i njohur Ibn Qayyim al-Jauziyja rahimuhullah thotë Se shembulli i këtyre treve është sikur se shembulli i tre personave që i është dhënë një arë në shfrytëzim dhe i janë dhënë atyre të gjitha mjetet
për ta kultivu dhe për ta mbjell këtë arë. I është dhënë një tokë e caktume tre personave. Donë një ari, dy ari, tri ari në këmbëran gjisa, edhe janë dhënë mjetet edhe vega që me punu tokën, janë dhënë punëtorët, gjitha janë dhënë. Edhe i kanë dhënë kultivaj këtë tokë nga se në këtë tokë është ushqimit, është mirëqenia jote, është rahatia jote, është begatia jote. I pari çka ka bë? I pari ka marrë, ka punu këtë tokë si duhet, e ka përpunu, e ka mirë si duhet, pastaj e ka rrethu tokën, mos lënë që të kalojnë shtazë, të aprishin, të kalojnë baktia, të aprishin arën, të vinë keqbërësit, hajnat, të aprishin atë që e kanë mbjell, edhe e ka rrut, dhe kohë pas kohë e kanë mbikëqyrë këtë arë, pa dyshim se çka dën këtë arë, nuk del tjetër përveç se negative që Allahu xhallahu i mbjell nga toka. Tjetri e ka marrë këtë arë, mirë për ka shpërfill, as nuk e ka rrethu, edhe ka lënë që dalin të thera, dalin të don ushqime të ndryshme, të cilat kanë ardhur baktit, kanë ardhur egërsie të ndryshme, edhe është bërë vend i këqëbërve të ndryshëm atë. Edhe i treti, as se ka bërë me kët, as me atë, thotë e ka vëshu uji komplet orën e ti, as kanë pas dobi shtaz, as ka pas dobi ajër. Kjo është zemra. Allahu xhalla ualla xhalla na ka kanë zemër, që në këtë zemër të mbjellet e mira, që në këtë zemër të mbjellet adhurimin dhe Allahu xhalla ualla, disa e kanë kuptu këtë, edhe i kanë përvjel mëngët e tyne, edhe kështu e kanë datu zemër, disa e kanë lënë anash, sa që nuk gjon, nuk she, do të të nuk dëgjon për ndonjë të keqe, e që nuk ka hise zemra e tina të keqe. E ka lënë zemrën e ti, që kush dënë të prejkë në te, kush dënë të futë në te diqka, si kurse është halli i shumë njerëzë sot për këtësisht. Për e shë bredh mes këtirive të ndryshme. Nëse thuët për diken se është i til, a i vrapon mas asaj fjale. Po sa të hargjohet kjo akuz, dendën akuz të e shë se vrapon ka, aja, nuk është stabil as njëherë. Vazhdimisht do thotë është i dhenë pas këtirive të ndryshme të njerëzve, nga se e ka lënë zemër ti që në te të mbilë dhe të ketë qëndrim kushdo që dëshirona. Ai që ka kuptu këtë arë si kurse duhet, pa dëshim se kjo arë dhe të mbilën te, dhe të delë pesaj adhurimet të ndryshme që e adhuron njeriu me te, Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Nga adhurime më madhështore, nga adhurime më të mëdha, që njerëzit i përullin Allahu Gjelle wa Ala, pas dëshmis se nuk me jeton të adhruat askush pas Allahu të azogjel, është falja e namazit. Para se dalim të kato dilemat e njerëzve, ose dalim të kato që pse njerëz nuk falen, edhe që t'i anullojmë të gjitha këtë dilema një nga një, me argument të shëriatit, do t'i përmendi shkurtimisht vetëm disa nga argument e shëriatit që flasim për domosdoshmërinë dhe obligimin e namazit. Nga se plot njerëz, shumica e njerëzve fatkeqësisht, si kështë dhe gjenë vijem, kur fletë për ta për namazin, flasim për namazin se është i mirë, mirë për thu se flasim për diçka që është e dorës e tretë, ose të katë, ose të pestë, e kështë më ratë. Të thotë, për thu se namazin është vrime e fundit e fesë, dhe duhet njënë mi plëcu të gjithë të fundit e fesë, e pasaj tek në fund mardë namazin. E na dhe të të shmonëm të kondët e melejën Allahu Gjallahu Ala, për të tregu se nuk qëndrën feja pa namaz. Edhe si kurse ka thënë Omeri radiallahu ta'ala anhu, kush sa ka hisën e namaz, aq ka hisën fe. Aq që s'ka hisën namaz heq, nuk ka hisë asë në fe. Andë këtu fjallën kërcnuse, si kurse në dhe argument e shiratë që flasin për kërcnimin dhe ati që nuk e falë namazin Zotin Arut. Edhe po thëmë, këto argumente kanë ardhë të përmendura në Kur'an për të tregu vlerën e namazit. Ose në sunet kanë ardhë me të regu vlerën e namazit. Mirë, po nëmi së pregu që me ato argumente që flasin për njerës pa besimtar, që flasin për njerës devim nga rrugë Allah Gjelle Vala, Zotë në rrugë mu me djeda të flasim prindve tonë, të flasim motrëve tona, të flasim vlazive tonë, fëqinve tonë musliman, cëllët mbajnë emna musliman, festojnë fetat muslimanve e kështë më radhë, mirë po nuk mbajnë me ndo njerë në jetën e tyre që e kanë përullur balë në tyre në tokë për Allah Gjelle Gjelalu. E gjitha kje pse ka ardhë, nga se njerëz nuk e din rëndësinë e namazit. Nuk e din rëndësinë e namazit.
po ta din njerëzit rëndësinë e namazit dhe po din se çfar pozite dhe çfar hise nxën namazin në fenë Allahu xhallahu ala padyshim se nuk do të mbetet pa u fal pas ai që s'ka iman në zemër. I pa ai që ka iman në zemër duke i ditë argumente nuk besoj se do të mbetet pa ju nënshu Allahu subhanahu wa taala. Për shkak se pa mundshme si kështë do të vjen edhe në vjen, që njëri të thëtë se une e du Allah në gjellë e vala, e kjo dëshuri mos të ashtyn që bere spaku namazin me falë. E mos të lasën për adhurimet e tjera. Allahu gjellë e gjelaluhu në surën Muddathir, në fund të kësaj sure, Allahu gjellë e vala në e përshku një dialog që do të zhvillohet mes banorët të gjennetit edhe mes banorët të gjehnemit. Banorët e gjenetit që kanë shpëtu, që e kanë arrit shpëvlimin e Allahu xhallahu ala, edhe banorët e gjehnemit në gjehnem duke u djeg, duke u dënu, Allahu na rujt, zhvillojnë dialog me zveti. Thojnë banorët e gjenetit, ma selleke kum fi sekar, qka ju sjeni juve në gjehnem, që ditë njerët, që nga shfar do bije këna marë, na këna fitu, bashkë këna konë, Një shpikën e jetu, qysh të shkove në gjenem u në gjenet, qysh u bo kjo pun? Qysh ndodhe kjo? Që ditën? A nuk ishim bashkë në pun punëshim? A nuk ishim bashkë në shkollë simseshim? A nuk ishim bashkë në rrugë që jetëshim? A nuk ishim bashkë një shtëpi që banëshim? Bashkë një ndërtesë që banëshim? Qka ndodhe me juve? Pse unë ndodhe për neve? Pse nuk jeni me neve? Që ditën? Fi gjenetin jetë e sa elun. Në gjenet duke qenë, pyten. I të sa e lunë që ditë shën pyten, me se leke kumë fisë sekar, qka ju prunë në gjehnem? A mund në të regoni se, qfar vepër të malë, të shëmtume, ka shtë kje që keni bo, që unë dakë për njëve? A dhe një qka të stojnë? Përgjigje e parë, lem në kun minel musallin, se në kun për adhemi që u falshim, nuk vishim gjami, ju shkeshit në gjami, në rrugës tjetër, andaj në da, se dhe në dunjeti me qenë të ndarë, ju shkeshit në gjami, Na shkëshim në rrugën tjetër. Thirrje e zani, edhe thirrje të tërkush, i përgjigjeshim tjetrit e jo thirrjes së Allahu xhallahu ala. Andaj s'ka ise për neve në xhenet. Ma se ne ka kum fi sakar. Çka ju ka sjell në xhenem juve? Çka ju pruni këtë dënim të dhimbshëm? Përgjigje e parë, lam ne kun min el musallin. Na ishim nga ata që nuk u falshim. Nuk i na fal, derisa na është fal namazin e neve, deri çfarë? Andaj u biri ademit. Robreshe Allahu ta zogjel, këthehju gjamiës dhe falës në namazët, para se të bidh me dhunë, dhunë që në gjami me ta falë tjertë namazën ato. Ato që e bidh në katër vetë, në krahë, duke e bardë në gjami me falë namazën, me bo me uqua një në të moment, shka kështë me thonë? A thuval, a e një venin kërë kam pru, nuk e një të kur s'ka qenë? Nuk e një, përse vi sile do thëtë në gjami, që ti falët namazi, të kërkohet falje për te, edhe pse Zotë në ruhet asë një diri më tashë nuk e ka ditë rrugën diri në atë jatë. Para kësoj sure, në fillim të Kur'anit, Allahu Gjelle Gjelalu, kër e hapë libën e ti, ju e dini shumë mirë, se gjda shkrimtar, gjda autori, qëfar dole libri, në fillim të libri dhe ti, të regonë, për librin e ti, i njofton lexuesit me librin e ti, edhe të regon se kujt i dedikohet kjo libër. Nëse libri është për fëmijë, automatikisht në parathoni thuhet se këtë libër e kam shuar për fëmijët e kësaj moshe për këtë qëllim që e kështu me radhë. Nëse është për smurit, tregohet. Nëse është për mjek, në parathon e çdo librit, tregohet se kujt i dedikohet kjo libër, edhe kush ka mundësi të përfiton nga ky libër. Edhe Allahu Gjelle Vala në fillim të Kur'anit ka të rëguar se kush ka mundësi me përfitu nga Kur'ani e kush jo. Allahu Gjelle Vala thot, dhalika al-kitabu la rajbe fi. Kjo është një libër që s'ka pikë dyshimin te. Së është nga Allahu Gjelle Vala. Nuk ka pikë dyshimin së është i vërtet. Huden lil muttaqi. Është udhëzim për të devotshmit. Kjo është udhëzim, është shërim, është dritë për një grup të caktuar të njerëzve. Kush janë ta njerëz? Kush jëmë të njerë? E ledhine ju minu në bilgaj. Ata që besojnë pa dukshëm, normal, e besojnë Allah në gjellë o e fillimisht,
ماسي كان بسوا الله مني هيرا ماساي ويقيمون الصلاة هذا فعل النمازين شكاية ما قلتوك يا ساية شنو كفعل نمازين نكاش قرآن وزن برتا الله نرويت نكاش قرآن ودريت تي نكاش قرآن درميتسين برتا نكاش قرآن إلاش برتا أي شنو كفعل نمازين عندها سبحان الله بس فرسو ينريو أبريوان نويتن غني بغاتي كاش ماذا سيكو سيكو قرآن فشكاك سنو كفالت الله سبحانه وتعالى بس فرسو ينريو Për shfar arsye nuk i falen? Kush i ndëgjen ata që nuk falen, vallahi do ta shese, aq i kanë të ulta, aq të paqëndrueshme arsyetimet e tyre, sa që nuk mundesh ti që falesh me kuptu pse dikush nuk falet atë. Udhëzim për devotshmit, kush janë këta? Kush janë këta njerëz? Ellezina yuqimun as-salah. Ata që falen. Ata që i nështrohen Allahu xhalla ole me namaz. Posa të përfundan Allahu Gjellë Ola me sërim në këtë njerëzë, fillan me i të regu njerëzit ma të këqia. Inë në ledhine kefaru. Ata që kanë mohu, ata që se kanë besu Allahu Gjellë Ola, sëva unë alehim, është e njëjtë për ta, e endhërtëhum, emlem të ndhirhum, la ju minun, a i thira ta, a nuk i thira ta, ata nuk besojnë, khatëm Allahu ala kulubihim. Allahu ka vullozën zemër të tyne, për që ta nuk falem. Andaj i largoje këtë vullën nga zemra, këthej ju Allahu Gjellë Vala. Falo, nga se nuk ka dobi, nga asë një adhurim i njeri u Zotë në ruajt, nëse nuk e ka lëshu kryt e vendsejt dhe njëherë njëtën e vetë. Andaj, pasi që i përmanë Allahu Gjellë njërës për besimtar, fletë për kategorinë më të zirë se këta. Omin e nasi, e pe njërës dhe ka, më su bapi tilëve. Omin e nasi më njekulu, amen na. Për njerëzve ka që thunë, na këna besu, ka që thunë, na këna zemën e pasër, ka që thunë, na në të mirë, o me hum bi mu'minin. Allahu thotë, ata sëmë besimtarë. Kjo fjallë, Allahu Gjellë wa Allah. Me qka ti si musliman, mundësh me kuptu, se si që pëtash nga grupi i dytë i tretë, me qka, në fillim të Kur'anit, Allahu Azza wa Jalla, i ndonë njerëzit në tri kategori, njerëz si kur se dhashë në fillim, tri kategori, tri lej zemrash, tri lej tokash. Cila tokë dhe me konti? Cila zemër dhe me konti? Ajo që shejtani mbjën të qka dëna? Aj që shejtani lun me ty si dëna? A nuk është turpi Allahot Azo Gjellë? Allah njëri turpon dhe Allahu Gjellë Gjellalu që dëbohet argat i shejtanit. Allahu Gjellë le thët, e fëtët të khidhunahu vë dhurrijetu e ulijetë më nduni, apo e merni ata dhe pasasht të ti, apo e merni ata, Shikon, veç kjo thirët e mjaftushme me zhu, me këndel zemën e gjithë njëri. Do të thusë Allah për atët, a jeni të vedishëm se paskujt përshkani? Nisë nuk faleni. E fëtët të khidhune, apo mërni shejtanin, o dhurrijet u eulia e minduni, subhanë Allah. Apo mërni shejtanin dhe pasasht e ti, meq e pëmbleni mu, thusë Allah për atët, qysh pëmblen mu? Kaf përshkan, kujt për i këthesh, mu pëmblen. Allah, kjo është e mjaftueshme që njëri, subhanallah, t'ia drejë zemrën e tij dhe mos mbetet pa i mësuar Allah xhalla xhelalu. Allahu po xhelazon Allahu xhalla wala, po të furnizon, po të jap shëndet, po të mban. Shejtani po të vjen me mërzi, me dëshpi, me pikëllime, o pa të fund pyetësh Allah, ti o ty nuk po du. Kjo është më e mirë për mua. Me çfarë arsye? Me çfarë logjike? Wallahi, njeriu nuk e kupton këtë. Me çfarë logjike? E lën Allahu xhalla wala. Shumë për njerëz fatkeqësisht, wallahi, sot i shohim e trajtojnë Allahun Gjelle wa Ala, thu se Allahu kush e di qka ju ka bua të ju nëmëta. Thu se kanë armik, ik prej ti, nuk i kthejet ati, nuk i nështrojt ati, kur se për men, Allahun Gjelle Gjelle huat. Dërse e trajtojnë shëjtanin, thu se aj dit për dit, hedijet këndshme bjën të shtëpia ti jam. Pse më Allah ik për Allah Gjelle wa Ala? Për shfarën si ik njëri për i Zotit vetë? Kur e din se përfundimi këmë qenë përsi të kaj jam. Për fundimi këmë qenë përsi të kaj. Nga se si kur se tash fillim dhije, sa dhe që i lërgun nga Allahu Gjellë Vala, sa dhe lartë që i këshku, si kështë do djenë në fund nga dyshimet, nga dilemat e mësfatit në mazit, sa dhe që i këshku largë, dhije se dyrët e Allahu Gjellë Vala, për diri sa shpirët dhe trupët që në bashkë kënë të hapëra për ty. Kur Allahu Gjellë në këmbyllë? Nuk ka më katë mbi ftyrë togë se mund njeri me bo, e që kjo më katë mi mbjullë dyrë të rahmetit Allah të azogjallat. Ska më katë. Nuk ka e keqe që mund është me e bo,
e që kjo atje që me imbyllë dyrë të pendimit e kallahu gjele gjelaluar. E pa mundshmër. Prandaj, si kurse është anku shetan dhe ka thonë, imbyta njerëzit me fjallën do të bëj, duke ishtu e dhurimit, e më mbytin ata me fjallën o zëtë në falë. Sa ka investu në ty shetani që mos me falë namaz, kanë kalu sa e sa vite, e pasaj në fund njerë është penduat. Ka shku kejt që ka bo shetani hoqë. Rënaja dëshirat shetanit, preshja armikët Allahu të dhugjel dëshirat e ti, dëshpraje e këna që zotin tënë duke u pendu. Këna që zotin tënë dëshpraje armikën tënë, dëshpraje, piklaje, qysh për piklen ajty, qysh për dëshpren ajty, qysh për mbjell mërzin ty, këtheja me të njëjten, këtheja, këtheja me mërzi, këtheja me piklim, duke u këthi Allahu të dhugjel ato. Nga se kështu të piklen, kështu të mërzit ato. Wallahi shejtani piklohet, mërzitet, hidhrohet, kur isha musliman duke nështu Allahu të dhugjel ato. E Allahu gëzohet dhe knaqet, kur isha rab të veqë i këthejnë zotit e ty nato. Andaj, kjo liber, kjo Kur'an, është udhëzim, është drit, është shërim, është shpërblim, është ngritje, për kanë ata që e falin namazin. Për ta është kjo drit. E lusim Allah në gjellë ola që dhe tjere tja ndryqon dritën, tja ndryqon rrugën, e ti këthen në rrugën Allahu të azogjel. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala, në sa vende në Kur'an, në ka përmen, duke në thirë, wa e qimu s-salat, edhe falin në namazin, falin në namazin, falin në namazin, sa ka vende në Kur'an, ku Allahu gjellë e gjellë në thirë që ta falin namazin. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, "As-salatu imadu ad-din." Namazi është shtylla e fesë. Po nëse s'ke shtyllë, me çka të mbahet kulmi i fesë? Ku rrin ai kulm? Nëse nuk ka shtylla. Gjithashtu në hadithin e Abdullah ibn Omerit radhiyallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Bunya al-islamu ala khamsi." Është ndërtuar Islami në pesë shtylla. E para, shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Dëshmija se nuk meriton të adhurohet askush pas Allahut, dhe se Muhamedi alayhi salatu wasallam është dërguar i tij, e dyta, o ikamet e salat. Edhe falja namazit, mas shahadetit, namazi. Me një herë. Dhe është në hadith tjetër të pejgamberit sallallahu alayhi wasallam, çka u amër mene juve për një njëri që lumi kalën a për shtëpisë e ti, edhe pesë herën ditje a i falet aty. A i pastruat në atë lumë. A mbetën dhe një dysirë në trupin e ti, kanë thonë asap të ti, ja Rasulullah, e si të mbetën dysirë ku pesë herë latë, thotë Muhammed Asam, kështu është namazi i falë më katët. Nësë hadithi atë e thosë pegamberi sallallahu aleyhi osallem, hadithi është i sakt, e të smetën taberaniju, ndërsa Sheikh Albani thosë hadithi është sahi. Thotë pegamberi sallallahu aleyhi osallem, inna lillahi meleken, Allahu gjelle u ala dërgan, Meleq, melajke special, dërgon melajke, e cila para gjdo namazi thërrat. Na nuk e njim, mi përna ka të regu Muhammed a nësën, ju thërrat o rrëp të Allah, ju nadi, inde kulli salat, thërrat para gjdo namazi të këthëm, o bita ademit, ngritoni të këzjarë që e këni ndez vetë, fikëni me namaz. Zjarë e këni ndez, me qëri këni ndez zjarë, me gjunahë, gjdo më katë, e ndezë zjarë në gjëhnejmet atje. Qysh e fik? E fik duke uqua duke falë namaz. Gjë namaz është kofe me uj. Gjë namaz është një kofe madhe me uj. E qëta i fik më kate që e mbë para kësa here. Në të regani aj që nuk falët, me qka i fik më kate të tine? Me qka e fik zjarë në ti zotë nërë? Me qka? Ky zjarë nuk fiket me azit e tërë, për vetë se më nështimin dhe Allah subhanahu wa ta'ala. A në shikoni këtë melek që e dërgën Allahu Gjelle Ola para gjithë namazi, duke i thirë rabë të Allahu Tazza u Gjell, o bita ademit, o ju që e keni ndez zjarën me durët e juaja, ngritun e dhe fikën i këtë zjarë duke falë namaz. Duke falë namaz, duke nështru Allahu Tazza u Gjell, kështu fikën i këtë zjarë. Këtë zjarë që vetë e keni ndez me kundërshimet edhe me mëkatët e juaja. Ndërsa, Në një hadith tjetër thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah." Çështja e parë që do të pyetesh për të ditën e gjykimit, e para është namazi.
Nëse është në rregull namazi, do të rregullohen edhe punët e tjera në vim. Nëse namazi nuk e ka në rregull, të gjitha punët e tjera do të ketë kaos edhe pa rregull. Çka nuk kupton kjo hadith? Sa mundosh me bëmir në këtë dunje? Sa mundosh me bëtë mira? Sa mundosh që me bëtë diçka që shpeson që shpërblesh me të jumë në të jamë? Mirë për namazin e kelon. Se ke fanë namazin si kurse duhet, dije se mos prezince e namazit në bagajin e vevrëve të tuja, i që regulan dhe i prishën dhe vevrët e tjera zotin arrujt. Nuk qëndrojt, njën të leta. Namazin e cili e rëndan peshojën ditë në gjikimit për Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa, në një adith, tjetër të pejgamberi sallallahu alaihi sallam, në adith të gjatë, pa marrë veç një pjesë të ti, aty ku në interesën e veç të marrëm, wala dina limen la salat e lehu, thët pejgamberi sallam, nuk ka fe, aj që nuk ka namaz, innama maudhi u salati min e din, ke maudhi u rësi min e gjesedi, edhe pozita e namazin në fe, është sikur se pozita e kokës në trup. A ka trup pa kokë, ka trup pa dorë, ka trup pa dorë, ka trup pa këmbë, ka trup pa sy, ka trup edhe pa hunë, ka trup edhe pa gjymtyrë të mbreshme, nështëta njëri qëndrën edhe pa bubregë, dhe kështë i pesa gjymtyrë, mongu qëndrën, është i mangët, ka probleme, shkanë me vështërsi, mirë për shtinë, i pa këni pa trup me mbejt gjallë pa kokë, s'ka aftë. Andaj paramendohet musliman, edhe pin alkohol. Paramendohet sët. Kjo është e zezë, më zvete, kjo pa paramendohet i qysh. Paramendohet musliman, edhe mashtran. Edhe, kjo është e keqe, është e zezë, më zvete kjo, pa paramendohet i qysh. Paramendohet musliman, që ka parë me shkun haqë, e shkun haqë, edhe kjo është katastrofale. I po paramendohet i qysh. Paramendohet muslimane pa mbulesë në kokë. Paramendohet edhe kjo. Diqysh paramendohet. I po nuk paramendohet musliman pa namaz. Kjo nuk paramendohet. Me i tregu pejgamberit sallallahu aleyhi sallam se pas te e kanar njerëz që thonë ti e pejgamberi o në sfalen, qka kësh me thonë? Qka kësh me thonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam i cili? Një dit ka dan nga gjamia ti një ka patë njerëz në rrugë. Dë njerëz. O shu dit? Edhe i ka thonë, ju dy asini muslimane? Kënë një rësula jena falë ma herët ma. Nga se është shtu namazin gjemi pak ma vonë, e ata e kanë falë shtëpi tyre. Ma, ata namazin e kanë falë. Muhammed asmi ka pa, këta dy njerës, Medini ka pa. Po se i ka pa, ka thonë, asini musliman? Ska mundi paramendu, tu falë nën gjemi unë rrugë përëni. Nuk paramendu atë kja. Kënë një rësula jena falë. Qka i ka thonë Muhammed asmi? Në falë një gabova? Ja, ju ka thonë, edhe nësi i falë, ishë një musliman ka falë në gjami, falë në me ta. Nga se do të ta, qka në kupion kja? Nga se nësi ju shojnë njerës për jashtë, automatikisht gjukojnë për juve të qka teter, ju që një musliman. Ndaj do të ta, nuk paramendohet, nuk është paramendohet në kone Muhammedit s.a.s. njeri, musliman me i thonë vetit, e mos mu falë. Musliman me i thonë vetit, e mos mu falë. Kjo nuk paramendohet, si kur se thash, nuk paramendohet trupi pa kry. Paramendohet pa këmb, pa gishta, pa sy, pa flak, pa dor, pa kejtë paramendohet. Ka mundësimu si pas as durt, as komb, veç me met, veç trupi. Edhe kështu paramendohet, edhe kështu kemi pa. Pa kry, s'ka aftën. S'ka pa kry. Andaj, kjo është pozitja namazit në fej aftën. Për këtë asyje, namazit është obligim, është fardhë. Nga farët matë mlaja në fe, nuk guzën të lijet, është obligim edhe për burrat, edhe për gratë. është obligim në gjdo moment, nga se fatë kërësisht, kemi gjithë nga musliman që falen, veç kërëm nga gjamis. Nëse bënë nga kje musmu, ose me konë në them dikun, e len namazin. Namazin nuk lijet. Si ku të kish me arsëtu dikën Allahu Gjelle Vala, për lenin e namazin, kish me arsëtu kanë, kish me arsu luftarin luft, ka se është angazhun me armikun, me gjithë angazhin me armikun, Allahu Gjellola i ka mësu se si mu fanë luft. Një grup falet, e një grup rin, një grup vazhdan, një grup plecan, kërësoria
të gjithë kanë obligim më falë, edhe kur janë flakën e betejës e kluzës, edhe më kur janë flakën e darsmave edhe sunetive ndryshme që rinë namazin zotë në rujtë. Sa kanë darsma së falët, ku më falët është? Sa kanë në për ato manifestime solenë ndryshme, për martesë ose për zime ndryshme, rinë namazin. Ndeka, në të pame, tu prit njerëz në të pame, rinë namazin. Ku më falët është po pres njerëz? Krejta që rinë namazin, nuk besë që jenë flakë më të madhe se ai që është në luftë. Ai është flakën më të madhe nga se ai e ka shpirtin në fytë. Është ka jap jetë nërsa. Tashtë ka mundësi me heran dhe një granatë me mbytë, me gjithatë Allahu Gjellë Leulat nuk e ka arsëtu, pas me falë namazën. Ma di pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, para se marë lehtësimi për formën e namazit të frikës, ka se në luftë falë namazit i frikës, e ka formën e vetë. Po që dikush urun e tjerë të falen, kjo është forma. Përpara, para se marr kjo formë, e kam pas ndaluar me kështu më fal. Jan fal komplet që falen sot. Kan qenë domthon pejgamberi sa son në një fush me asaf të pejgamberit në lag Medinës, janë fal. Edhe nga lar i ka shiku Khalid ibn Walid. Ka dash një herë më umsy, ka pas mundi gjithë me i vra. Gjithë janë fal namaz. Asi s'ka pas, ahesh, pse është rrezikuar aty në. Mirë pa Allahu Gjellë ka dosh, e ka ndalë Khalidin mos më sulmu, e pastaj, pas si namazi, ka arë lesimi namaz frike që të falë lafët. E përse kanë lonë. Kër kanë luftën e Uhudit, kër e kanë vonu veç pak namazin, për shka këtë luftë, për shka tjetër. Pegamberi së salim është lutë kundër moshekve të mekës, të sëltë me e vonu namazin. Ka thonë, Allahu a mbusht varët me zjarë, Shëgaluna në ansarat e asër, në pengun nga namazin i këndisat. E sot, njërin pun, drejtar, shef, e pengon, ato mu fal namaz, pa kur për haku? E i thot vetin pun muslimanat. Baba e pengon djallin mu fal, baba e pengon qikën mu fal, e i thot namaz, e i thot jo musliman. Ata mushrik kanë qenë pagan, kanë adhuru idhuj, kër e kanë pengu namazin, kër e kanë pengu Muhammedun nga namazin i këndis, ka thonë Zoti o amusht, vorët me zjarë, ka se së në ratë më falë rëhat. E përsi në falë ata, në falë me grupe, me në formë, në dushme mirë, për çka, së në falë rëhat, së në falë kur duhet më falë, që duhet më falë, dhe që për këtë arsye ka bo doa për ta Muhammed e Sëmë. A thu valë, qka do të të për ta sot Muhammed e Sëmë, që çka, pa kur far arsye, le që i ashtu në dikujt namazën, por e imponan që kur mës me falë, kur mës me nështu Allah Gjellë, qëfar doja për ta ishtë kishtë e më ubo? Edhe përsi në fund tëtë, unë një musliman. Përsi në fund tëtë, une e kom zemrën e pasër. Përsi në tëtë, une jë majni saj që falë. Me qka? Duke pengu tjerë për më falë, e kështë më rralë. Përndaj, është obligim për gjithë kanë. Nuk lirohet nga namazi, duhet të dim, nuk lirohet nga obligushmëri e namazit, përveç se një njëri. Kush është taj? I që me andëri. Veq e që s'ka merë, ati nuk këtërë më falë, nërmaj, sa i zdim. Tjerë, kush e që ka merë, veq me andët me falë. Gjdo kush e ka obligim më falë. Andaj, si kurse dini, për namaz me pas abdes, nuk i abdes, merë të jemun me dhej. Për namaz me koni veshën, nuk i veshën, deshën dhëtë më falë. Në për namaz me këtë ka kibla, nuk din ka o kibla, këthesh ka dush. Për namaz me mëlejt në kom, së mësh mëlejt në kom, falesh ullesh. Për namaz me lidhë dush, një i lidhë, lidhën falesh. Së lidhë namazi, kur apsa? Lidhën falesh. I kam pyt djetarët për ata njerës që janë burgosën, edhe janë të lidhën me kohë të tëra. Për shumë pasit ku ti marim para burgim, ju pojnë zullum i lidhën. Edhe i rënë kohë gjatë ashtu si presion për ti marë informatën nga ta. E i kam pyt djetarë se nuk përkëna mundësi më uzirë, asë përkëna mundësi më që me marë abdes. Se të lidhë, ka thunë falu pa abdes edhe i lidhë namazin më salamë. Nuk lidhë namazin për kurgja. Për kurgja nuk lidhë namazin heq. Thash, nga se nëse Allah këta nuk i ka arsyetu. Për lindë namazit, qka punë e tjere, ba salamë. Edhe normal, në disa kohë të saktuara, gruja e lirohet nga namazin kur është në lehoni, ose kur është me menstruacione, ka haram më falë, nuk banë më falë. Po, aty është e liru me veqë, për ndryshe pas saj, obligohet më falë me njëherë. Si të pastrot, me njëherë duhet më falë. E ka obligim namazin, nuk guzën me elon namazin. Andaj së flasim për vlerët e namazit, për dobit e namazit, pa dushim se kjo është një tim që, nësa kishë me marë për shumë
kohë edhe shumë pika që kishim çka më thon, mirë po, po duhet që shkurtimisht para se dalë ata tek ato dilemat e fundit, të flas vetë për disa përjetime që ndihmë besimtarin në namaz. Që ta kupton që ai që sfalet se çka i ik 5 herë ditë aty nga ky përjetim ato. Gjasa aty që ik sabahi ose ik dreka ose ik ikindia ose ik akshami apo jacia vjen natë me fletë rahat duke mënuse ajo që ka fitu aj në trektin e ti, ajo që ka fitu aj dikun të tërë, kur kush mi këtok se ka fitu apën. E dhëna mi të regu ati se ka dhe njerë cilët sënkung s'kan qenë ku ke qenë ti, s'kan fitu që ka ke fitu ti, mirë pa ajo që ka ke fitu ti, nuk krasohet ma të shka, ka fitu ata, edhe ato që ka ti ke hup, nuk krasohet as pak ma të shka ata e kan hup apës. Fillimisht, kja të flasim për pretimin namazit, kjo është teme gjatë. Ka se vetë një levizi namaz, sa kanë shprej djetarë për iknacive që kanë di në atë pozitë kërë kanë qenë. E mëslonin për pozitët e tira. I bëjtë shkurtimisht. E para, Allahu Akbar. Kur thush, Allahu Akbar, qëfar dalimi ki ti për ati që nuk thotë Allahu Akbar? Ka shumë dalimi. E para, edhe kryesore për ty në është ti, me zemrën tënde, edhe me gjuhën tënde, e konfirman se me dëvërtit, azin këtë botë nuk ka matë madhe për ty se Zotë jo të amëzat. Që i ke besu. As puna jote, as familia jote, as koha jote, as fitimit, as angazhimit, as kur gja nuk është me i madhe, kur vjen koha namazit, Allahu Akbar. Aj që sfalet, kur e konfirman këta? Kur i vjen vakti me konfirmu se Allahu është me i dashën për mu se kejtë? Kur? Nëse sfalet, namaz është konfirmimi. Ande kurur Allahu Akbar, ti i thush Allahu të azogjel, për ty, për mu, tema i madhi. Për mu, tema i dashuri. Për mu, tema i afërti. Ai që nuk falet, kur i thot Allahu, Allahu Akbar. Nëse nuk i thot namaz. E del ditën e gjykimit për Allahu azogjel, e i thot Allahu gjallë gjelalu, ama shpërlimin. Qysh me të donë shpërlimin, kur së kona i me i madhi. Qysh me të donë shpërlimin, kur së kona i pari për ty. Sukon më i dashnit. Pa me drejt Allahu xhalla ualla ju thot, le të shkon çdo kurt let me sevap tek ai që ai ka qenë më i madh tek ai. Nëse ka qenë për ty dinari më i madh, se sa Allahu xhalla ualla, shkoli për sevapin xhenit të dinari. Shkon në dyqan atë në dynjë lypë poshtë, ku ke harru dikun. Çe ti lypë? Çi është në xhenit? Do sa çe ti dikun e gjen. A ka mundsi me gjet? Nuk ka mundsi me gjet. Ajo gruaj që kanë prekupu punë të shtëpisë, duke fshi, duke pastruar. Sepse kjo pjesë e grave duhet me normalisht me kry këtë detyrë. Mirë, po jo me pengu nga namazi. Jo me shty ku namazit të fshi edhe këtë, ose të rregullon edhe këtë. Namazi është në fillim, pastaj në tjerat. Kur të varrosen në varrin e saj, a i gjen punë të shtëpisë? A i gjen mobilet? Kush janë ndriçon varrin? Edhe kush janë nxin? Vallai çaj shtëpi që dosh me zbardh duke pasur, çaj ku më ta nxin varrin nëse në çaj shtëpi nuk e fal. Që jo punë, që ke fitu për isaj, këtë është me ndryqu jetën tënde, këtë është me ndryqu jetën e pasarëzve tu, fmive tu, që ata ka me të nëzi, varën tënde, ka me të nëzi jetën e arshme, nëse nuk e ke ndryqu me namazën. Përndaj, kërë thët njëri, Allahu Akbar, Allah është me i madhe, s'ka për u matë madhe, kjo është dëshmija me e madhe që njëri e dëshmanër. E dyta, dhënë që, vjen masaj është, kur thot besimtari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ne e dim se armikun i përbetuar është shaitani. Ai munduhet përmes formave ndryshme të na nxjinë jetën e rrota. Të na nxjinë jetën. Qysh ka mundësi? Qysh ka mundësi? Andaj subhanallah, në sa shtëpi është fut sherri i sehireve të ndryshme, i magjieve të ndryshme, i mësyshive të ndryshme, i zilive të ndryshme, për shfar asyur s'pun të shpia, ka qtepër, s'po thëm që besimtar nuk s'provot, kjo është tim në veti, mirë po tek tjerë të shumë ma shumë, pse? Nga sa ta s'kan gjetë ku gjatë ditës me thonë, e u dhu billahimin e shetan në rëgjim. Nuk i mund që i me emposht armikën tonë, përvesën e se Allah është ndimtar jetë, si kështë thot, i bëntejme rahimullah, mos u angazho me qenin e kopes, nëse të me kalu, me i përthuj bariju dhe të lidh, kalon shlirëshëm. Thuj Allah, të lidh qenin, që të kalon shlirë në dunja, të knaqë shlirë në dunja.
Nëse nuk i thush Allahut namaz, lidhe shejtanin, mbrojmë nga shejtani, mbrojmë nga shirri ti, kur kimi thon? Wallahi veç kjo që i ka ti që sfalet mjafton, aftë mjafton zi jetën. Veç që kjo, më stasin për tjera thon. E ku është pasaj lezimi i Kur'anit? Fjallë se Allahu Gjelle Huala, a i cili e lezën me gjuhën e ti. Fjallë në Allahu Subhanahu Wa Ta'ala, me shprejt duke thonë, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Për kejtë mira që mi ka e pëzote, kejtë që ka kamën edhe kështënit, falërimi të konë Allahu Gjelle Huala. Ku e kiti venin që e falërën Allahu? Ku? Nëse nuk është namazë. Namazë është veni falërimit, i madhimit Allahu Gjelle Huala, pasaj rukuja, pasaj sejdeja. Sejdeja është kulmi namazët. Do thotë, qëndrimin këmbë, rukuja jënë pregaditje për aktin final të nështrimit e Allahu Gjelle Huala, që është në sejde. Andaj për këtë ashtuje, me një reqat, sa qëndrimin këmë ka? Një. Me një reqat, sa rukuja ka? Një. E sa sejde janë? Dy. Nga se Allahu e danë sejde, ka donë edhe një herë bënë për mu. Në kiam ka një, ruqu ka një, dy sejde janë. Për shpër ashtuje, nga se robi është mas afer të Allahu të aty, e Allahu Gjella ka qef që robi menej sa ma afer ti, me dy hera, ju me njerës në koma rëshua. Aji që ka u pësejgjën, të gomni, qëka ka fituar? Aji që ka u balën me qitë, në tokë, për Allahu Gjella Gjelalu hu, qëka ka fituar? Vëllaj, këtë dunja me adhonë këniri, kur jësë ka fituar? Nështë ti që ke vendus balin në tokë për Allahun Gjelle Gjelalu, e ke knatë zotin të në duke u afru, në sejtë e tuja para ti, dhije se keti ke fitu, edhe pse masaj kështë qka ka ndodhe, qka ke hupë. Pasaj nalëm të hijat, duke më të hijatu lillah, duke thonë që madhnimi, adhurimi, duke madhnu Allahun Gjelle Huala, duke që salavat mi Muhammedin s.a.s. duke bo doa, për rapt e matë mirë të Allahun Gjelle Huala. Preja dhejmet a.s. Derin këtë kohë kur ti e bën të hijatin, ti e konfinon namaz, se dhe ti do me kon pjesë e që të me njerëzët mirë atë. Wala ibadillahi salihin, edhe mbi rabtë Allahu të mirë. Nëse nuk kërkon nga Allahu Gjella në namaz, nëse nuk e konfirman dëshirën tënde, se ti do me kon pasu si Muhammed Asaf, do me kon pasu si Ibrahimit, i Musaut, i Isaut, i Nuhit, i Idrizit, i Salihut e Shuaibit, e Zekrias e Jahjas a.s. Nëse dhe gënë namaz, se ti do me kon me burat mirë, ku e ka zënë këtë punë? Në cilën vene të regon njëri këtë punë, ku? Ska kërkun. Andaj aj që falet, pas namazit ti, kur të këthën kokën, kënë është e për masë? Në simbolikë, jo që e shet i kanë, mi po e paramendan. Aj që falë namaz, kur të kryjë namazin, këthën për masë, kënë është e për masë? Eshe Muhammedin s.a.s. Ishe shokët e ti, ishe pejgamber të Allahu Gjellë Ura, edhe njështë matë mirë të Allahu që kanë shkirë në tukë, i shenë këtë karavan. Aje që kalon namazin për shkak të dyqanit, aje që kalon namazin për shkak të punës, aje që kalon namazin për shkak të tregtisë, aje që kalon namazin për shkak të punës shtëpisë, ku kthehet për mas, kënë është për mas? Kush është mas ti? Në karavan e kujna është ai? E njerëzit më të këqijë dhe më të urryer në fytyrën e tokës së Amerika, i ka shkel koma aty në tokën e tyre. Me këndë me konti, ti zgjidhash. Namazi është bosulla që të orienton katë mirë, lënja ti është e që qënë në shoqinë të këshiva. Andaj, pas të hijatit tush, është hedu en la ilaha illallah. Sa e shenë, sa e madhnuar është këtë dëshmi, që e dëshmonë robit ti me gjisën e ti, duke ngritë gjisën e shahadetit, se nuk meriton të adhurohet askush pas Allahut azza wa jall. Dhe se Muhammed e dërguar i ti, pasaj qënë salavat mi Muhammed e samë, duke kërku për te paqe, shpëtim, bekim nga Allahu Gjelle Huala, edhe në fund e përfundon duke bën dua, duke lutur Allahun Gjelle Huala për të mirat e dunjas, të ahiretit, më jap Allahu Gjelle Huala falet e mëkateve, të mirën këtë dunjë, shëndet, pasuri, fëmijë. Andaj si mos më jap Allahu Gjelle Huala këtë? Si mos më shpërblyej Allahu këtë njerëz atëherë? Qysh? Jap selam dy ant, duke paramenduar se në dy ant e tij po qëndron rrobat e Allahut mirë me lajket e Allahu Gjelle Huala, i përshëndet duke pasur që vazhdimisht të jetë në shoqërinë e tij nëse. A që këtu nuk i prejton, ka zëmë një mu që ka fituaj, kura e ka lutë Allah subhanahu wa ta'ala. Knasia që për zëtare prejton namaz, si kurse ka thonë pejgamberi s.a.s. më ashtja, më ashtën knasia kësaj, knasia, maksimumi knasis, prejtimi ma i këndshëm, kur të javë në namazën. Andaj thëtë, a që radiallahu anha, sara është mërzit për i qka, është piklu,
ose është ngarku me diçka pejgamberin, fazia ila sala. Ka shpejtu, s'ka thon ka shku namaz, ja ka ka dole. Fazia, shpejt namaz, gazet që ty ka qenë prehje aty. Kur i thotë njëri Allahu xhalle wala, çatoj gjon prehjen. Gazet e din se Allahu akbar. S'ka smuj më të madhe se sa fuqia Allahu për shërim. Nuk ka varfri më të madhe se sa depët Allahu për furnizim. Nuk ka breng më të madhe se sa fuqia Allahu për ta tejkaluat e kështu me radhë. Andaj thot Allahu akbar, i kthehet Allahu xhalle xhelalu edhe lut për ti që të jap të mirat e kësaj bote edhe botës tjetër. Edhe për fund ata që gjitha këto që i dhamë janë shkaluar. Gjitha këto që thamë na i shpërfillin. Me dilema të paqëndrueshme të kota. Do të mundojmë që shkurtimisht ti përmend disa nga dilemat e tyre duke treguar vetë se sa të paqëndrueshme janë ato dilema edhe sa të dobta janë përballë asaj që na thamë deri më tani ato. Veç një ajet të asaj që kemi thënë deri më tani, wallahi një shkronjë të atij ajeti nuk ka mundësi me përballu gjitha këto dilema, mos thosim për njërin veçyn. Çka thonë ata që nuk falen? Thonë, më rëndësi është me kon zemra e pastër. Zemra e pastër për çkafit. Më rëndësi me kon zemra e pastër. Sa i, në një pajtimi që duhet me kon zemra e pastër. Për çka më pasur zemra? Nëse kam për shërim, më rëndësi me kon zemra e pastër, për imanit, për dashurinë të Allahut nëse pastër, atë themi mirë keni. Gase nuk ka rrugë më të shpejt për me pastru zemrën për imanit, për i të shvindë e Allah gjellë e ola se më së më falë. Nuk ka metod më të shpejt me zbraz dashrinë dhe Allahu xhalle ve ala, me zbraz zemrën nga besimi, se sa më së më falë. Nëse kam përshtim zemrën e pasër për kësaj, atër së imi po me vene keni. Me bo zemrë në që në ka pa besim, në zemrën që në ka fyrën dhe Allahu xhalle ve ala, në zemrën që në ka hi se shejtani, nëse kjo përta është e pasër, mire ka. Mirë pa që ka përstim, më nësirë me pasë zemër në pasër, në të kuptimin që me atë zemër do të fitohet gjeneti, i themi gabim e ki. Gabim e ki. Nga se zemëra, kër është e pasër, do mëzda i pasëron gjymëtyrës, nuk i len dyta, nga se zemëra është mreti, qysh ka mundësi me konë, qysh ka mundësi me konë, zoja e shtëpis, e paq, e mirë, pedante, ndërsa bërlogu ka rritë dhe të shtrati ku flenë, A ka mundësi me ndodhë kja? Nuk ka mundësi. Pas kur smure komplet, është smu për smu e dekës, zolja e shpis, do më është shtrem, s'ka këshin një mën, atër pa. Po, me thonë është shëndosh, e pasër, pedante, e pasaj kur shkojnë shtëpia dhe ashe bërlogun të kravati, ku flani ka ardhë, që pa pasër ti është kja? Zemra do më zotët me leviz. Zemra leviz nuk rrinë. Cëla non, kur e shef mi në saj në rrugë, ka rrahin të tjerët rrinë rahat duke pi kafe. A ka non të tjilë? Nuk ka mundësi, leviz zemra. Prandaj ato dyja që ka natë e Sulejman e Sam, kanë qenë do gronë kone e Sulejman dhe a.s. duke korë edhe duke kosit nara. Edhe i ka lënë shmit pat më anësh. Ka arë një ujtë e ka angë një një pjethmive. Kër e kam përdu punën, ajo që i është grënë fëmija i saj, e ka pasë kam betë pa fëmi. Atër ka dash në njërë pa drejt, me marë fëmine tjetërs, edhe ka në kjo është mija jam, e ka në jemi është, kjo është, ka në kjo është mija jam, edhe ka në shku mu gjuku tek Sulejmane e Isam. Mirë pa, kjo që e ka u fëmin, ka qenë shumë ma oratore, se aja që e ka pas fëmin. Edhe në bastë argumente dhe faktere, në në të rejshme, ka fitu aja që e ka u fëmin, me fakte. Atër Sulejmani e sëmë ka dash me bodhë një provë të fundit, edhe ju ka thonë, për mësë me qenë astina për juve e dëshpruar, që tjeni të dyja të knaqme, ole dhe të ndaj këtë fëmi për gjysë. Gjysën e merë njona non, gjysën e merë njona non, avën. Cëla ka këpërtit? A marë mësë ndaj, cëla? Ajo që e ka unë fëmin, jo, se e si dhamë asaj për ta. Se e s'ka zemër që e donë këto, nuk e donë se aja ka upë në sens, dvetin, tash se ko gale që upë masaj. Mi po ka klizë nona e drejtë, ka thonë njepja asoj kretëve për sëmët. Apo, që shëtë të zemra ose? Ajo që dënë zikon, s'ka mundësi pa klizë, nuk ka mundësi pa bërtit, nuk ka mundësi pa, pa e dëshmu, publikisht, dashurin dhe ati që dënë, pa mundësh mështë.
Andaj thot e dua Allahun xhelle wala, e kam zemrën e pa të besim, edhe ai zemër është aq e lig sa që nuk e lëviz durt në sejtë me ra, çfarë pas të thiesh kë? Wallahi që një gjon sikur sa se nomë sot po prej djalin s'ka gale, unë marr gjysmën të gjysën atë. Kjo është me këto, e ngjajshme atë. Tjetër çka thonë, kam dëshirë mu fal, qef kam shumë, shumë i marr lakmi atë që s'fal, po s'kam kohë. Nëse s'ki ku për Allahun Gjellë e Gjellë, për kënë ki ku? Sa kërkën namazin më falë? Vëllahi, ajë cili do të tëtë, ajë cili e ishe kohërat, në qëka e të kalën, edhe ishe kohët e namazit, vëllahi ishe se veqër dilem e kohët, e pashë ndrushme, se s'ka ku me falë namazin. Nëse, shikoni qëka thëtë, Shikoni që ka thot një nga kryesort e klubit të qifutve në Egjipt. Dhe në Egjipt, si kështë një do ven, pakicat e kanë një farle klubi ku, ose udhëzit që ata ju dheqit. Kryesori qifutve në Egjipt, që ka thot? Thot shpesh herë e kam qërtu vetën time, edhe shpesh herë e kam kam kritiku vetën time, pse nuk përbona musliman? Pse unë nësim ala musliman? Është kryesori qifutve. Kjo fjole ti që e ka thonë. E regjistrume në për libra dhe dëshmuar nga ajve. Qka ka shtu këtë me ndu këtë punë? Ka thonë nga se qudite mune me musliman të cilë e shë sa i lakmaj, po kështu thotë, po sa i lakmaj une muslimanit i cili duke punu në arën e ti, e shë se ka kuha namazit, e shën vegl në punës, shkon të klubin më rabdesë dhe falet. Gjon ko, ajo është mahnit, që është kënjëri për, kër vjen kuha namazit, s'ka për të madhman së Allah gjellë e wala. Kujdesi i këti muson për këtë ko, ka bo që këtë që putë me përnu islamin, ma 65 vjetën. Tha tash e kam përnu islamin, mirë pa e që më brinë vazhdimisht, është se, qka do të bëj me kohën 65 veqare që nuk janë falë. Ka kohë më falë. Nëse Allahu Gjelle Vale e din mas mire, qka ka nevoj rapë për të afer. Në pes kohë të namazët, ka kohë njëri më falë. I pas ka kohë më falë kusht. Nërmën, aje cili është në shërbim të shëtanit. Aje s'ka kohë më falë. Pse? Nëse e ka angazhu shëtanit më obligime në ndryshme, andaj s'ka kohë më falë. Tjetë e qka thonë, edhe kjo është, pe ato që ndëgjën vërdimisht, e kam dërmen, kismet, njëtë e këmbo, me njësë më falë. Kur? Kur? Kjo do të afilej më falë, aj që e falë gjumar, i falëve gjumar, pëse së falësh 5 vakte, qka thot? Thot që, ja ku blisë gjumar, kismet dhe 5 vakte. Du të një fillu më njerë më falë. Nga se ku e din ti, me lejku i vdekis, në sfarë lërësi është për teje. Ku e din ti, me leku i vdekës në qëfar lartësio është për teje. Treguan në transmitime se ka arë njëherë me leku i vdekës tek Sulejmani a.s. Ka arë një me leku i vdekës tek Sulejmani a.s. Edhe, kur ka arë, e ka gjithë një njëri në prezent Sulejmani a.s. Ku ka qëndru Sulejmani a.s. Palestinë, të Kutsi. Sa e ka ndërtu Kutsi në Sulejmani a.s. Edhe është qëtit me lejku vdekës, i ka thonë Sulejman të alesam. Po qëtita me këtë njëri, qysh është këto, e mund karë urnë mi amar shpirtin një ndi. Mund karë urnë mi amar shpirtin një ndi. Qërë kosh kë njëri kësut të nga teje? Edhe ka shku me lejku vdekës, i ka thonë Sulejman të më të njërit, qka të ka silë të kune? I ka thonë, kumë një që ki mundësi me leviz, e di mundësi të shumëta, a ki mundësi me mbartë, me mundësit e të e shtikaj për Allah me më qunin dhja. Ka shku me durës e veta, të ke gjeli vetë. Asë që ka marë menja, se që dy ku ka me posë knaci, a i ka shku mu knaci. Ka shku me për e tu knaci, ka shku mu knaci një ndi, duke lundrune për ko, me shpesit madhe me mundësin që Allah e ka Suleiman të a.s. E se ka dit in gratis e muqa tjeshtë të e prit vdekja. Popli i Hudit a.s. Adi, kam prit si me arë, një ko ka pas të atësie madhe, edhe Allahu Gjellë dhe ka që, re,
كان ياب شايم في سبارك تبين شيف ينجزو كهون هذا آرد ممترنا كهون كيو كو كان يشايم شيكو من أراشي سبيتي الله جل لك أثون يوم يدو كسي سنتاشت عذاب الدنيم يوب انتاشت براس يا يوب أثون سان يز إيش نبشتيل فديكا نبشتيل سنكناتيبة إدراتيبة تتيا أثون فنداي كثاو من يهرة مسشتي غاسن نقدن نيلي سمشكا kam mundësi më ballaqu nesër. Sa njerëz kanë atë shëndosh natën, më nxjerr nuk kanë zgjumo. S'kan pas mundësi më dëshmu për Allah xhallahu ala praktikisht, se ata kanë ndërmend më fal. Edhe dilema tjetër, këtë dilema do të zëvim për tyne, kam mundësi të më zgjumo më tepër. Me folë më tepër për të, mirë po thash, a qen të paqëndrueshme, saçi veç i përmena, për më tregu se ja për çka ka për njerëz për mos më fal, e ja çka lojnë në anën tjetër atë. Edhe dilema tjetër që ata e marrin është ajo që thonë më rëndësi është më dash të mirën tjerëve, mos më dash të keqën kërkujt. Ti s'më rëndësi më dash të mirën dikujt kur ti vetes tënd nuk bën të mirën. Ë? Tregomni ai që nuk ka dhënë vetes të mirën, kujt do të mirë? Ai njëri që kujtë merr rrugën i qaros shokët e vetë me dreka, me darka, apo i qaros kjo është i mirë për shokët e vetë, mi po fëmija i vetë s'ka këpusa me veshë, a është i mirë kë njëri? Me kriterit e kejtë dënjes, e kejtë pove kë njërë është mizorë, zlumë qarë është kjo. Se mas pari që të vitë me qyrë, grunë tonë mas pari, pastaj me dalë, me qaros tjerte, me ndëru tjerte, kështë më radhë. Mi po kura ta shpeton e sëra hatë për tje, e sa njërës ka ta atil. A? Me shok është disponuesi kryesor i shokëve të tij. Sa njerëz ka që kur dën shoqni, këtë pikëllimin që kanë shokët e vet, ai e thith e ju jep aty në gzim e pastaj atë pikëllim që ka thith, tjerët i shpërndan me gzim me familjen e tyre e kthehet çat pikëllim me zbraz familjen e vet. A është i mirë kë? Kjo është i mirë. Nuk është i mirë ai që tjerët për jashtë i gëzon kur vjen, do të fëmia e tij thonë, "Ah, kish më vanuar edhe pak se rahat jena." A është i mirë kë? Nuk është i mirë. Andaj ai që nuk mendon për veten e vet, ai që veten e vet e bën çiri duke u djeg në xhenem, e në emër të asaj që dikujt i ka bën mirë, ky vallahi s'ka bën mirë kujt. Nga se çaj mirësi s'ka më kripun nëse për Allah subhanahu wa taala. Andaj ki mund si më bën mirë të tjerë, pa lu namaz në spak. Stengon as pak namazi, më i bën mirë të tjerë. Përkundazi, namazi është ai që të mëson më i bën mirë të tjerëve. Namazi është ajo që bën me kon i mirë, i drejtë, i sinqert. Mi po si duhet. Nëse pa namazi bën me kon me këto standarde shumë fyrsta, i mirë me ata që duhet me kon i mirë, mirë po, pasi që duhet me qenë i mirë me dikon tjetër. Jo më anash kalu ata. Për këtë arsye, namazi është drejtimi i robit për Allahut Azza wa Jalla. I drejtohet atij me zemrën e tij, i drejtohet atij me gjymtyrët e tij dhe me shpirtin e tij. E adhërën Allahun subhanahu wa ta'ala dhe me këtë i shpëtan dëshprimit edhe dëvimit të kësaj bote edhe i shpëtan dënimit të ahiretit. Ato që ka e thash dhere më tani nuk është vetëm se pak në lidhe me këtë temë madhështore. Mirë po, besoj që ai që ka zemër, dhe ai që ka mend që të mediton edhe syrë argumenteve, rë dhe rëthyre fjole që janë thënë, besoj se janë të mjaftushme me lejnë Allahu Gjellar me zju zemrën e gjdo të hutuari dhe me thynë në rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj i lusim Allahu Azza wa Jalla që të gjithë musliman të cilët e dëshmojnë se Allahu është Zoti i tyre, dhe të gjithë musliman që e dëshmojnë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i tyre, të gjithë tha e lusim Allahu Gjellar wa ala burra edhe gra Allahu në namaz të këtanë. E mos shohim këto lloj kundërshtimesh të papara, të papranuara në shariat. Musliman pa namaz, musliman pa e ditë rrugën e xhamis, muslimane pa e ditë çka do të thotë namazi dhe pa i nështu Allahu subhanahu wa taala. Po timi ata që falemi edhe u mësojmë fëmijëve ton namazin se ti duhet të më fal. E mos timi na pengesë Zot na rujt që fëmia jo nesër dalë mos ta fal namazin. E kur të thuhet pse nuk faleni, të thonë se ku më fal, kur nuk e kam pa babën e nonën kur duke u falat. Çka i thush Allahu Xhallahu Ala për fëmijën tën
i cili nuk e mon men dhe njerë që ka pa babën, ose nonën që tjetë falen. Zotin e falët me katë tona, në bëf nga ata që falen, si kurse ka bërë dua Ibrahim e sëmë ka thonë, Rabbi gjalni, mukime salati, o min dhurrijeti, o zot, më bërë nga ata që falen, dhe bërë familjen time nga ata që falen. Allahu gjellë vële e fut namazin në shtëpia tona, tek prindrit ton, tek vlazit ton, tek motër tona. Zotin e madhe lusim që tja zbret mshiren edhe pendimin zemrët atyne që nuk falen e që të pendohen e të kthejen tek Allahu gjellë vële, nga se sikur se thashmë herët, dyrt e Allahot i kanë të hapura vazhdimisht. Sa do që nuk je falë, 20 vjetë që falë, 30 që falë, 50 vjetë që falë, së kanë minë nga jetë edhe pas 5 ditë, ato 5 ditë falu, pendohu të kallahu sinqerisht, ti falë Allahu për të 5 ditë, 55 tira që nuk je falë. Këthehu të kallahu gjellë e vala, dyrt e ti i ki të hapura vazhdimisht. Mirë po, nëse vdes, pa u pendu, atër i ake mbyllë vedvedës dyrt e hapura të Allahu subhanahu tala, mshirën e madhe ke kufizu, me fajn edhe me durët e tuja zot me rrut nga kusha me ka që për të mdojnë sallallahu alaihi wa sallam illa Allah la ilaha illa Allah ma lana rabbun siwa la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ma lana rabbun siwa ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير وجود فارتجي دوما رضا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه